Ju përshëndes, jemi në emisionin në Box to Box, si çdo të hënë do të flasim edhe sot për pronat. Është bashkuar me mua në studio në këtë pjesë të parë zoti Gylsen Zhllima, avokat. Avokat, përshëndetje, faleminderit për kohën. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Avokat, do të flasim sot lidhur me ato familje të cilat kanë në përdorim tokë, pra kryesisht tokë bujësore, të ndarë me anë të ligjit 7501, por nuk e kanë të regjistruar, pra kanë më tepër tokë në përdorim, nga çfarë është përcaktuar si përfaqja në AMTP. Tani, këtë si përfaqje tokë mund ta kemë përfituar edhe me mirëbesim, pra që ju është dhuruar për ta përdorur për një periudhë të caktuar kohore dhe nuk e kanë rikthyer mbrapsht, ose mund ta kenë zaptuar pra në kohën e ndarjes, pra nuk janë pajtuar, le të themi, me skemën për ndarjen e tokës bujësore që u aplikua pas viteve 90. Në gjykimin tuaj, ku e ka zënë fillën, le të themi, kjo problematik, pra që kemi përdorues faktik të një sipërfaqe të konsiderueshme prone, por që nuk janë legjitim, pra nuk janë pronar të ligjshëm, le të themi, për atë sipërfaqe. Atëherë ne duhet të referohemi gjithmonë praktikës gjyqësore në rastin konkret dhe kodit tonë civil. Kodi jonë civil parashikon mënyrat se si mund të përfitohet toka. Toka përfitohet sipas ligjit, pra është ligji 7501. Akti tjetër është sipas kontratave të ndryshme që parashikon kodi jonë civil dhe akteve administrative. Për sa i përket kësaj teprice, do të thoja unë në një farë mënyre, atëherë do të thotë që personat të cilët zotrojnë një tokë ose një pjesë të tokës ose një objekti funksional site dhe duan të bëjnë pronar, patjetër duhet të ndjekin parashkrim fitues me titull ose pa titull. Pra, parashikimi ky nga kodi civil. Që do thotë, këto familje e kanë të drejtën që të legjitimohen për këtë hapësirë toke që nuk e kanë, le të themi, të përcaktuar në AMTP, që nuk e kanë përcaktuar tek titulli i pronësisë? Po, por me kushtin që personat të cilët do të interesohen dhe do investojnë gjykatën civile për të kryer hetimet gjyqësore, pra civile, duhet patjetër të kemi parasysh që personat e dinë kush është pronari real i kësaj prone, pavarësisht sa ata e marrin në mënyrë të padrejtë ose në mënyrë ose jo me mirëbesim. Pra, e them këto duke qenë se shpesh ka që qytetarë të caktuar kanë të përcaktuar në AMTP, pra tek titulli i pronësisë, një sipërfaqe të caktuar toke, por ndodh që në shfrytëzim, pra në përdorim, sipërfaqja atje 2 fish, 3 fish më e madhe, që do thotë ja kanë marrë një familje tjetër, por nuk janë, le të themi, pronar legjitim. Në këtë rast e drejta është tek ajo familje që e ka pasur këtë tokë bujësore, pra në rastin e AMTP-ve, këtë tokë bujësore që e ka përfituar me 7501, apo i takon asaj familje që e ka në përdorim? Pra, e kujtë është kjo pronë? Atëherë, përdorimi është gjë tjetër, do të thotë që unë përdor një send të cilën një zotruesi pa pronar ende nuk dihet, pra mund të dihet, po ende nuk është. Pra mund kemi një sipërfaqe prone që e përdor pa e ditur kush është pronari. Po, pa e ditur kush është pronari, po mund të ai person ta posedoj më shumë se 10 vjet apo më shumë se 20 vjet. Pra pronari mund të thotë që tokën e kam atje dhe nuk e lëviz dhe s'ma merr askush, por kjo nuk është e vërtetë. E vërteta është që pronarët gjithmonë duhet të jenë ose bashkëpronarët duhet të kenë parasysh që toka e tyre duhet të jetë jo e zënë, sepse nëse pas nesër një person duke kaluar 20 vite mund t'ia marrë me parashkrim fitues. Pra, jo me mirëbesim, po me keqbesim. Dhe këtu duhet kemi kujdes. Pra, se ka plot sipërfaqe të tilla toke të braktisura dhe qytetarët të cilët përgjithsisht janë emigrant, janë me idenë që ajo tokë më takon mua, sepse e kanë përfituar përmes ligjit 7501. Ndërkohë ndodh që një bashkëfshatar i tyre e ka marrë në përdorim dhe e konsideron pronën e tij, pavarësisht se nuk e ka në dokumente këtë. Pra, por ky në këtë rast kush është pronar legjitim? Ai pra i lindet drejta dhe përdorues, edhe pse nuk është pronar. Jo, ai që shfaqet në dokumenta është pronar sepse sendi ka një qarkullim civil, por ama duhet të kemi patjetër mirëbesimin ose keqbesimin. Pra, mirëbesimi duhet të jetë afati 10 vjeçar, por keqbesimi është afati 20 vjeçar, që do të thotë që personi i cili ka një pronë të cilën e përdor, duhet të ketë kaluar 20 vite dhe nga momenti ku kanë kaluar 20 vite, të shkojë dhe drejtojë gjykatës civile në zonën ku është prona, që të kërkojë pronarit aktual që ka pronën, ta mbajë ai sepse ai ka qenë drejtë përse drejtë pronar ose ai është sjellur si pronar indirekt asaj prone. Po, dhe pastaj është ky një cënimi titullit pronësisë, pra sepse shumë familje mund të pretendojnë që kanë titull pronësie, ndërkohë del dikush që e ka shfrytzuar për 20 vite atë pronë dhe papritur mund bëhet pronari i ligjshëm. Po, pronar, pra vetëm nga fakti që ka 20 vite që e ka shfrytzuar në mënyrë të pandërprerë atë sipërfaqe. Edhe një herë ne mund të kemi një automjet, por nëse mbajmë por
poshtë në shtëpi dhe nuk e përdorim, do të thotë që ne jemi pronar, po ajo e automjet nuk kryen detyrën e vet. Pra nuk lëviz. Dhe kështu është edhe puna e pronës. Prona ka një pronar, po duhet prona të prodhojë, të lëvizë, të qarkullojë dhe të ketë mundësi edhe persona të cilët e posedojnë pronën ta marrin dhe ta zotrojnë. Pra kjo është zotësia, do të thoja, juridike për të vepruar për të marrë një pronë të cilën pronari vërtet nuk e mban dhe nuk e trajton ashtu siç duhet. Pra, e lejon kodi jonë civil. Ju tha që e merë me mirë besim, po ka raste që është zaptuar kjo si përfaqe. Pra, që nuk janë njohur titujt e pronësis që mund t'jenë dhënë në momentin që është bërë ndarja e tokës. Atër është gjë tjetër kjo. Me 7501. Atër është gjë tjetër kjo. Këtu nuk kemi të bëjmë më me pronarin, pra nuk kemi pronar një person individ, pra familje bujësore, po kemi pronar shtetin. Tu është diçka tjetër. Sepse në momentin që është marë si përfaqe, pra është zaptuar kjo si përfaqe toke, atër duhet kishte pa tjetër një praktik le temi ligjore, nëse bëjë fjalë për pronar apo pretendimet të treta, nga palë të treta. Atër të ndajme dhe njërë nga e parë, pronar, kush është pronar, është një person një cili ka një titull pronësie, por titulli pronësisë të ti e mban edhe e vazhdon duke dhënë me qëra pronën, apo duke bërë të i tërsim të pronës, që është pronar një. Por, kur kemi bashkë pronar, do të thot edhe pa bërë pjestimin e pasuris, do të thot që kemi bashkë pronar, të cilët bashkë pronar, pavarësi se kush është në emër, pra titullit pronësis, aty ekziston bashkë pronësia. Që do të thot, të gjitha të drejtët e detyrimet kanë bashkë pronarët, por, në rastin konkret, kur kemi të bëjmë me parashkrim fitues, me titull apo pa titull, gjithmonë posedimi duhet të jetë me mirë besim, ku kemi 10 vite afat, pra për parashkim fitues me titull. Kur kalon 10 vite dhe ke bashkëpronar, atëre pronësia apo mirë besimi bëhet keq besim, sepse kur nuk e bërë pjestimin e pasurisë të tokës bujësore, atëre me njëherë bëhet pjesa e rishikimit nga anë e gjukatës përsa i përket numrimin e tokës, sa është si përfaqa dhe për qëfar toke bëhet fjalë për të bërë pronar personi cili kërkon të njëjet pronar mbi një tokë. Kjo është pjesa ligjore. Kjo e ka burimin të ndarja e AMTP-ve, pra sepse ne dim që shumica AMTP-ve janë të regjistruara në emër të kryefamiliarit, pra ekziston bashkëpronësia dhe këtu problemi dhe zanafilla e problemi qëndron në faktin që nuk është bërë ndarja e AMTP-s në pjesët takuese. Dhe në këto moment një bashkëpronar, pra në momentin që e ka përdorur dhe vërteton që e ka përdorur për 10 vite të pronë, a i automatikisht bëhet pronar i liqëm. Jo, po do të ketë veprimin juridik që është kontrata, apo një akt i liqëm, i cili nuk duhet të jetë ndaluar nga ligji. Pra, tu duhet një kujdes maksimal. Ne flasëm për 7501-in. Më përpara nuk mund të shiste ajo pronë. Por, me kalimin e kohës, 95-96 në radhë, u oqë kjo kufizim dhe u vendosë dhe thot që prona bujësore mund të tjetërsohet në rrasë se është bërë më par pjestimi pasurisë së tokës bujësore. Pra, edhe në kodin ton civil, por edhe në ligjin posaqëm, që është ligji për tjetërsimin e pronës të tokave bujësore, e ka të ndaluar ligjvëndësi. Pra, thot, nuk mund të bëhet i tërsimi i tokës bujësore, të antarëve të familjes bujësore, pa u bënë më parë mi distyre pjestimi i pasuris, pra i tokës bujësore. Edhe si kur ju të jeni pajisur me një dokument që keni të bëhet përshemë, të keni marrë nga një nga pronarët, pra një veprim juridik, kontratë shitë blerje, edhe pronarët e tjerë nuk kanë qenë në djeni, edhe ti si person që ke vajtur të marrësh një pronë të tjilë, mund të vijesh në djeni në rrasë se, dhe vijesh në djeni sepse në zonën ku jeton personi, mund të mësosh që po, ka edhe bashkëpronar të tjerë. Pra këtu dalohet midis mirë besimi dhe keq besimi, dhe kur kemi bashkëpronar të tjerë të cilët nuk kanë firmosur në veprimin juridik të kalimit të pronës, atere kemi të bëjmë me keq besim dhe afati nga 10 vit shkon në 20 vite. Për parashkim fitus me patitu. Që do thotë, në momentin që te i kalohet ky afat për 20 vitesh, konsiderohet pronari liqëm jasaj si përfaqe toke. Jasaj si përfaqe toke, por duhet shkojnë në gjykatë që gjykata të bëj veprimet dhe bashkë dhe në fund farë të bëj të regjistrimi vendim gjyqësor ku merë formë të prerë që ti njësh pronar dhe të regjistrohet në zyrën katastrale. Tani,
Avokat, për ta qartësuar edhe përmes një shembulli, atë që ne po duam të pra informacionin që po duam të japim, edhe praktikën që ndiqet në tilla raste. Ka ndodhur që në Shqipëri familje të caktuara, pra apo një familje disponon konkretisht me akt apo me dokument të rregullt pronësor një sipërfaqe prej 4 hektarësh tokë. Por faktikisht dhe ka në shfrytëzim dhe në përdorim një sipërfaqe që është 10 hektarë. Pra, edhe pse me dokumente ka 4 hektar, pra me akt pronësie, apo me AMTP, apo me titull pronësie, apo me tapi, mund të ketë 4 hektar, faktikisht ka në përdorim, apo ka në shfrytëzim një sipërfaqe 10 hektar, pra 6 hektar më tepër. Në momentin që ai e shfrytëzon këtë sipërfaqe, edhe provon që e ka shfrytëzuar për një afat kohor 20 vite, pavarësisht se nuk është pronari ligjshëm i asaj sipërfaqe, ka të drejtë të marrë pronësinë? Jo, ka të drejtë të drejtohet gjykatës civile ku ndodhet. Po, është gjykata që e legjitimon. Për të bërë kërkesë patjetër, për të bërë kërkesë padi për njëjë pronar, dhe duhet patjetër palën e paditur të ketë pronarin real të pronës. Pra, pronari real i pronës është ai person i cili ende ka certifikatën e pronësisë apo është pronari real që mund të jetë edhe shteti. Po në momentin që ky që është pronari real i kësaj sipërfaqe nuk bie dakord, le të themi. Po. Dhe nuk do apo nuk shpreh vullnetin për t'ia dhënë këtë sipërfaqe tokë. Çfarë ndodh? Në proces gjyqësor. Do të jetë në proces gjyqësor. Proces gjyqësor nuk ndryshon asgjë. Duhet të vazhdojë, pra procesi gjyqësor, gjykata do të shikojë në rast se palët kanë qenë në mirëbesim apo keqbesim, në rast se tjetërsimi i kësaj prone që do bëhet me parashkrim fitues është ndaluar nga ligji, pra ligji material, ligji posaçëm që ndalon tjetërsimin e kësaj pronës. Pra në rastin konkret, gjykata ka në dorë të shikojë dhe të hetojë këto 4 kritere që ka të bëjë si me NEN 168, si me NEN 169 të kodit civil. Pra, ekzistenca një veprimi juridik, mirëbesimi apo keqbesimi, janë këto dy të thoja gjërat më të rëndësishme që gjykata i shikon gjatë hetimit të rastit, si për nenin e parë, si për nenin e dytë që unë citova. Pra, në këtë rast është gjykata që vendos, nuk mund të zgjidhet në rrugë administrative, pra kur ka pretendime të tilla dhe shfrytëzime të sipërfaqeve të caktuara tokë pa qenë pronar? Jo, nuk besoj. Pra nuk zgjidhet çështja në rrugë administrative, duhet patjetër që palët i drejtohet gjykatës për të fituar legitimitetin për këtë sipërfaqe? Parashkrimi fitues është gjëja ose më mirë mjeti kryesor procedural, por edhe material që palët i drejtojnë gjykatës, sepse vendimi gjyqësor që merr formë të prerë është i zbatueshëm dhe i detyrueshëm për palët. Pra, do të thotë me pak fjalë që të kemi parasysh, edhe ligji vetë qeverisës vendore, por edhe ligjit e tjerë në legjislacion shqiptar, kërkojnë që çdo veprim që do të kryhet nga institucione shtetërore të bëhet pa tjetër me një, do të thoja, veprim juridik që është vendim gjyqësor. Pra, nuk mundet administrata publike të tjetërsoj pronën publike bashkuar tek një treti i cili si në rastin konkret është gjykata, që të kryet ky veprim ashtu siç e parashikon ligji. Imagjinoni ju të kemi kadastrin e cila mund të bëjë shitblerje pronash. Imagjinoni. Pra nuk është një vendimarrje pra, mund ta marrin institucionet. Në rast se ai institucion për mendimin tim është super i korruptuar, e në rastin konkret ju do të shikoni që ai do të bëhet jo më i korruptuar, imagjino që spaku do të jetë nga mes deri në darkë të institucion. Pra, nuk mund të ndodhë kjo. Prandaj, çdo gjë duhet të kalojë nëpërmjet gjyqësorit, sepse nëpërmjet gjyqësorit ti merr legitimitetin aktiv dhe pasiv, që do të thotë ti ke të drejta në proces dhe ke edhe të drejta që ti mund t'i zaurosh gjatë kohës së procesit gjyqësor. Pra, të drejta nuk kuptojnë detyrimin, pra të drejta të cilët një palë shfrytëzon gjatë procesit. Pra, sepse themi shumë herë kemi të drejta, po jo na e shkelnë të drejtat një sekond. Të drejtën e zgjedh ti se si do ta përdorësh në momentin e caktuar. Pra, nuk të detyron dikush që të zgjedhësh ti të drejtën se si do veprosh. Por gjithmonë kjo e drejtë duhet të gjendet sipas parashikimeve ligjore. Nuk mund të kemi të drejta abuzuese, prandaj edhe ligjvendësi është rregullator edhe rregullon marrëdhëniet juridike që vendosen sipas. Avokat, në praktikën tuaj të përditshme, sa prezente është kjo problematikë? Në parashkimi fitus me titull pa titull? Pra, po. Në pronat, po. Kemi, pra, kodi punës, rënditet i dyti, ky si objekt pa dje që ndodhë në gjukatat tona, mund të jetë ose i treti në barë vendit, dhe nga praktika gjyqësore ndër vite, do të thëja është më i digjushme.
që ndodh vazhdimisht. Tani e inicion këtë praktik, pra i drejtohet gjykatës, ai që ka në shfrytëzim këtë sipërfaqe toke apo pala e prekur, le të themi, që kërkon të marrë tokën për cilën ka një dokument pronësie. Atëherë, ta lidhim nga pikpamja proceduriale civile. Që do të thotë? Akti i padis bëhet nga paditësi. Paditësi kërkon që të njihet pronar të një objekti. Pala e paditur duhet të jetë patjetër pronari reali i asaj prone. Ndot që të iniciohet procesi nga pronari që kërkon të ketë në shfrytëzim një sipërfaqe toke për cilën disponon një dokument pronësie? Po, për shembull, po, patjetër në 296, edhe kjo është i legjitimuar. Prandaj thash, nuk thash përpara 2 dhe 3 që konkurojnë njëri me tjetrën, ndërsa padia e parë që në praktikën tonë gjyqësore ndiqet vazhdimisht dhe ndorhet pasherë është neni 296 të kodit civil, që do të thotë lirim dorëzim sendi. Pra, kur unë shkoj dhe bëj një padi për parashkrim fitus me titull apo pa titull, pronari legjitim, që i ka të gjitha këto atributet, që është pushteti, që kemi të bëjmë me pushtetin e pronësisë në kodin civil, atëherë i drejtohet me kundër padi, paditësit, që i kërkon lirim dhe dorëzim sendi. Pra, por duhet pa tjetër që të marrë këshillën e duhur në momentin e duhur. Pra nuk mund të kërkosh lirimin e sendit kur gjykohet parashkrim fitus. Nuk mund ndodhë kjo gjë, sepse personi në rast se fiton parashkrim fitus si pas vendimi gjyqësor, ti nuk e të drejtë. Pra mo. Ose duhet iniciohet për para. Ose për para, po, për para, pra, kemi 10 pra, vite. Pra dikush që nuk e shfrytëzon si përfaqen po, e tokës, edhe din që dikush ja ka zaptuar, edhe dikush është zaptuesi, ai ka të drejtë të iniciojë një proces gjyqësor, po, dhe kjo nuk mund ta bëj kur procesi është hapur. Pra kur ka një proces për të marrë titull pronësie nga zaptuesi. Nga zaptuesi. Qartë? Okay. Pra do të kemi parasysh diçka. Kemi padin dhe kundër padin. Pa. Në rast se ty të vjen një padi që thotë parashkrim fitues, ti brenda 30 ditëve duhet si paditur tani, që të bësh paditës kundër i paditur, duhet të bësh kërkesë kundër padin me objekt lirimi dhe dorëzim sendi. Pra do të thotë që unë jam pronari, s'më ke hequr në asnjë moment nga pronësia, dhe në qoftë se ti shkon në gjykatë, atëherë gjykata do të shikojë, do të vërtetojë faktet, kemi të bëjmë parashkrim fitues apo kemi të bëjmë me lirimin dhe dorëzim sendi. Aty mbaroi konflikti, nuk do të ekzistojë më me një vendim të formës prerë që do shqyrtohet. Ndërsa, në rast se ty dikush shkon të bën parashkrim fitues fillimisht, edhe më vonë thot lirimin dhe dorëzim sendi nuk ekziston më, sepse pronari real do jetë ai i cili nëse fiton me parashkrim fitues. Pra do jetë zaptuesi në rast se mund të bëhet pronari për të legjitimuar për një sipërfaqe toke që është frytëzon. Por në rast se vendimi merr formë të prerë dhe personi personi fiton pronën, njohë pronar, atëherë çfarë do kërkojmë pronari kur të ketë kalu ky afat? Pra nuk ka më mundësi, nuk ka më të drejtë. Por brenda këtij afati. Praktika tilla, pra që pronar të cilët kanë një dokument pronësie dhe nuk shfrytëzojnë tokën dhe që kërkojnë që të ta kenë disponuesh me këtë sipërfaqe toke, apo ka procese që iniciohen nga zaptuesit në këtë rast, pra ata që e kanë në shfrytëzim sipërfaqen, që kërkojnë të legjitimohen dhe që mundsinë për legjitimim ja jep kodi civil apo jo. Edhe një herë, po e drejta materiale që ka të bëjë me njëjë pronar. Si pas në 168 dhe 169. Tani vendimet e gjykatave nga anojnë? Jo. Pra cilën palë mbështesin? Jo, nuk besoj. Këtu nuk besoj se ka anonim. Po, për shkak të këtë rast të fundit, se praktika të më vonshme ka qenë tragjike. Janë dhënë prona sikur pra me 4 seanca gjyqësore kam baruar edhe tjetër është bërë pronar, pra në shkallë të parë dhe në apel akoma më të mëshme, që nuk bën hetime gjyqësore dhe gjykata apeli gjithmonë thotë çfarë ndodh, po blenjë në fuqi dhe mbaroi puna. Pra këtu është një problem shumë i madh. Pra nuk na nevojitet reformat, po ne na nevojitet normalisht që gjyqësori të shikojë aktet, të lexojë aktet dhe të përmbajtë legjislacionin në fuqi. Tani në rastin konkret, për sa i përket dhe pjesës tjetër që duhet kemi parasysh është që kur ti kërkon të bësh pronari një prone, një prone të caktuar, duhet të kesh edhe një kujdes. Kush është kujdesi? Kujdesi është që ajo pronë është shtetërore e patjetërsuar. Pra, se mund të ndodhë që është edhe sipërfaqe e toke pa pronar. Pa pronar, pra, po e patjetërsueshme. Kullotat. Pra, edhe në këtë rast vitesh. Kërkesa dhe pra do të thotë që për legjitimitet vije poshtë po me gjykatë, vazhdohet. Po, do të lëzohet me gjykatë. Mund të legjitimohesh për një sipërfaqe toke që po, por
kjo nuk mund të ndodhi para prakisht pa dorëzuar kërkesë pa dinë. Kjo do ndodhi pasi të kesh bërë kërkesë pa dinë, sepse nuk mund të paragjykojmë ne çfarë do mendoj gjykata. Po. Pra, ti do të bësh procesin, pra do të bësh procesin kërkesë pa dinë dhe më vonë ti patjetër do të shikosh nëse ajo kërkesë që ti ke bërë gjykata civile merret me qenë apo nuk merret. Pra, por ajo ndodh vetëm gjatë hetimit gjyqësor të rastit. Nuk mund ta paragjykojmë. Por gjithmonë para se të iniciosh kësaj, ka një VKM të posaçme që flet cilat janë pronat apo ligj që shteti janë për të shtetit, të cilat janë të patjetërsueshme, të cilat ndalohet të tjetërsohen. Sigurisht që për shembull detin nuk mund ta të thosh që je pronar. Nuk kesh pretendime, po mund bësh pronar. Po ka dhe pra ti mund të ta pretendosh. Ka natyrë. Po ka pretendime, sepse dikush mund të kishte një pretendim të shkuar dhe ka ndodhur diçka në të shkuarën. Po atë nuk mund ta shikoj unë edhe ju. Atë edhe shikon gjyqtori dhe pastaj një akt ekspertimi. Pra në të gjitha raste, si me nenin 296, 168 dhe 169, duhet pa tjetër gjukata të urdhroj një ekspert të caktuar të bëj matit dhe të shikoj ku ndodhet prona dhe në qofë se ndodhet prona, sepse nuk mundet gjukata të marrë vendim në një salë. Pra është pa imagjinueshme që prona mund të mos të ekzistojë dhe të quhesh pronar. Duhet një vlerësim faktik. Pas tjetër duhet vlerësohet prona, ekziston nuk ekziston, si ekziston dhe kush është pronari dhe pastaj ne duhet kemi përsëritur diçka. Po primimin nga autoritetet, institucionet. Po, përveç paditës dhe paditurit, gjithmonë në këtë proces duhet të jetë edhe pala e tretë që duhet të jetë patjetër zyra kadastrës ndore, patjetër që duhet të marrë informacion. Dhe gjykata, në rast se shikon, në rast të caktuara, që këtu kemi një abuzim, se normalisht gjyqësori nuk është një shtyp një enter edhe të zbret certifikata e familjes. Gjyqësori është një, është një palë tretë, e cila në fund fare është mbi ato palët që janë në proces, dhe heton dhe nga mënyra se si palët shprehen, mund të dhe të kapit disa abuzime, por gjithmonë gjyqësori ka të drejtë të kërkojë institucioneve shtetërore, por edhe subjektet të tjera të dhëna shtesë mbi pasurinë që një palë kërkon që të bëhet pronar me pashkrim fitus. Ndodh që të ankimohen vendime të tilla nga gjykatat? Pa tjetër, ka raste që... Pra, jo do mos do shmërisht aji që ka zaptuar një sipërfaqe toke dhe në përfundim të një afati 20 vjeçar, pra kur e ka marrë dhe e ka shfrytzuar këtë sipërfaqe për 20 vite rresh në mënyrë të patë ndërprerë, mund bëhet pronari ligjshëm i asaj sipërfaqe, po ndodh që ky vendim të hidhet poshtë dhe të ankimohet? Po tani nga... Apo është titull ekzekutiv? Një sekond. Kush ka qenë pal në proces? Pra, në qoftë se ka qenë midis individëve, ai që ka humbur gjyqin, do shkoj të bëj ankim. Por, pra, kur kemi të bëjmë pronë shtetërore, kur kemi të bëjmë pronë shtetërore, pavarësisht se mund të jenë bashkia dhe këshilli bashkiak dhe institucionet të tjera pal në proces, mos të harrojmë se interesat e shtetit e bën avokatura e shtetit. Pra, vendime, si këtë fitoj në shkallë të parë, si në shkallë të dytë, avokatura e shtetit duhet të ndjekë procesin deri në fund të zauroj të gjitha hallgat ligjore pra shkallën e parë, shkallën e dytë, gjykatën e ligjit, por edhe në gjykatë kushtetuese nëse gjykata e ligjit ka bërë gabime gjatë shqyrtimit të rekurset në gjykatë lartë. Janë praktika që marrin kohë. Po marrin se ndiqen në disa shkallë. Po marrin shumë kohë. Marrin kohë. Por nga praktikat, pra gjykata e ligjit, që është gjykatë rishikuese të procedurave ligjore, por edhe të ligjit material, ka vendosur disa standarde. Dhe ato standarde nuk duhet të shkelen. Fara 2015-ës... E qak, avokat, se shpresoj të mos kemi qenë shumë teknik, le themi në bisedën e sotme dhe t'jemi kuptuar qartë, po për të nisur një proces gjyqësor, çfarë duhet të, pra çfarë kërkohet nga palët, pra si në rastin e zaptuesit që ka në shfrytëzim një sipërfaqe më shumë nga çfarë është përcaktuar në AMTP apo ka shfrytëzuar sipërfaqen e dikujt tjetër, një personi tret apo një sipërfaqe shtetërore, por edhe në rastin e atij që ka pretendime, pra ka një dokument pronësie, por nuk e shfrytëzon faktikisht pronën e tij. Në këto raste, pra, me çfarë dokumentacioni duhet të i drejtohen në gjykatës? Me kërkesë padi, me kërkesë padi, me objektet caktuar për çfarë pronë bëhet fjale. Po. Pastaj kërkesë për gjendjen juridike të pronës që ato disponojnë, që mbledhet nga kadastra, pra informacioni dosje të gjitha dokumentacionet për kace, dhe në fund fare, certifikata e tij dhe në rast se ai është edhe pronar të atij objekt që ka
të rrethuar, po e është kufizues me te, mund të ketë edhe kontratën e vet që të tregoj që unë e përdor sepse ajo po na është. Po, se nuk bëhet fjalë vetëm për toka të ndara, pra toka bujqësore të ndara me 7501, po bëhet fjalë edhe për sipërfaqe të tjera oborrën në përdorim apo jo. Po në përdorim që janë të shtetit, që janë të shtetit, që shteti i ka marrë në një farë mënyre, por ato normalisht rregullisht merren edhe përdoren nga persona apo subjekte të ndryshme që sot mund të quhen si pronar kur shteti i ka harruar ato ato objekte ose mbar çfarë mund të jenë gjatë objektit të rrethues. Ashtu si se tham edhe njëherë, janë vetëm dy. Tani nëse unë e them që një pronar legjitim i një sipërfaqe të caktuar toke, i cili nuk e shfrytëzon atë sipërfaqe për 20 vite, e humbet këtë të drejtë? Pra jam në rregull nëse e them këtë gjë? Si si? Një person i cili mund të ketë tapin, mund të ketë titullin e pronësisë për një sipërfaqe toke të caktuar, por nuk e shfrytëzon atë për 20 vite me radhë. Po, edhe dikush tjetër të marr, edhe dikush të shkojë dhe të bëhet sikur është pronar edhe të paguaj taksat. Dikush e ka zakuar është tjetër gjë, po dikush që nuk e shfrytëzon, e ka tapin, por nuk e shfrytëzon për 20 vite me radhë. Po, ai rrezikohet, është rrezik. Rrezikohet, i rrezikohet titullin e pronësisë. Për shembull, sepse kodi civil ka hapësirën që jam thënë. Fitues do të thotë që pronari i cili është me certifikata pronësie, rrezikohet sepse në rast se është një person i cili mban në keqbesim atë pronë mbi 20 vite, atëherë ai person ka të drejtën të shkojë të bëjë thotë një pronar sepse personi ka pasur të gjithë dokumentacionin, pra me atë tokë nuk është marrë asnjëherë. E ka të drejtën, por e drejta nuk është me detyrim, është e drejta që personi mund të ezaurojë dhe të shkojë të drejtojë gjyqësorit. Por edhe një herë po ja për këshill. Në rast se kemi të bëjmë me parashkrim fitues, duhet patjetër të keni kujdes me ndërtimin e ndërgjyqësisë. Se në qoftë se ju bëni gabim shkallë të parë, shkon në shkallë dytë, mund të fiton në shkallë parë, të thotë që paditësi duhet të gjejë të paditurin. Pra kush është? Pra kush është pronari legjitim? Se mund të jesh me pronar, mund të jesh pronar. Po. S'mund të vendosësh një person të paditur, duhet vendosë të paditur dhe të tjerë. Pra duhet të ketë informacionin e saktë pra të kush e disponon. Pra patjetër, sepse duhet të ke, pra ligji parashikon që po ti mund të i marrësh cilësinë e paditësit, por ti inicion gjykatën. Gjykata nuk merr rolin që të shikojë kush janë të paditurit. Gjykata nëse ti ke vend për të humbur këtë Po, nëse ti nuk e form për të humbur gjyqin? Po, në rast se nuk është ndërtuar mirë, ndërgjyqësia rrezikon humbjen e gjyqit në gjykatën e apelit me problem që mund të kthehet për gjykim. Mund të kthehet për gjykim. Po, në shkallë të parë. Avokat, unë ju falenderoj. Si gjithë një kënaqësi që ishit me ne. Faleminderit edhe ju. Ndërkohë, do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do të rikthehemi sërish në pjesën e dytë.